kur mbyll syt një european dhe ndigjon emrin shqiptar, gjëja e parë që aty i vjen normen janë gomonet e Lamanshit. Një udhtim të mërësisht i rrezikshëm me një prani shqiptare më të madhe se siriane, se afgane dhe se të çdo kombi tjetër. Pra, në qofë se ne u bëm sot populli gomoreve, ne u bëm nga Edi Rama. Në 7 vite,